Jemi në prag të festave të fund vitit dhe pa dyshim të gjithë kemi dëshirë që në shtëpit dhe tryezat tona t'i kemi plot, por sa është e mundur kjo nga mundësit financiare dhe ekonomike të qytetarve tanë, na flasin disa prej tyre. Ja, na më provo da në kažem vjeti sami, jer cijene su stvarno katastrofalne. Ma i to ne skupo, nego preskupo. Za penzionere, recimo za 300-400 eura, kako može da preživi, to je stvarno katastrofa. Pa i 450, recimo, ako odeš kod doktora, treba ti za lekove najmanje mjesečno, najmanje 120 eura. Sad za novu godinu, kako vam rekao, pravo da vam kažem, ja živim na dva mjesta, znaš, živim u Njemačku i živim tu u Crnu Goru, znaš. U Ulcini proveo sam 2-3 nove godine, jako fino je bilo. Ove godine neću, možda vraćam se za Njemačku. Sve je to pristupačno i može se, razumiješ me, podneti još. Nije skupo. Od penzije, da. U svakom slučaju bit će dobro. Pa, še se oni, ne mi penzionar, pa kažem, ošte musme, kaljujem se duote, same bo. Jo, nanu kemi pe Ulcini, mi ne jetujem këtu, por imi prezrenit. Mirë shumë, shumë bukur. Ka që kanë bërë dhe të përimin e qytetit, sa ju duket që është mirë për qytetarët dhe japin dojnë farloj shpesa? Normal, vetëm një s'kemi qenë ati e në s'kemi po. Për qmime në Ulqen ju duket në regull dhe nuk... Ja, s'ka problem. Se e skupo, se e poskupilo, pa biće lijepo. Okričeno je fino, lijepo, što bi rekao, veselo je vas da Ulqen bio za novu godinu. Pa nije loše, dobro, može još malo skuplje samo da bude, ništa drugo ne očekujemo. Pa nije loše, dobro su cijene, solidne. Idemo na bolje. Pa zdivalo je, haljo, si im dal me meble. S kem penzion, haljo? Jo smo puno i djen po mojnu. Nije ite, po dut me hongel, që me bo. Ngritja e çmimeve në vendin tonë për qytetarët duket edhe nga ato vetë që shprehin pak kënaqësinë e tyre për çmimet dhe jetën më të shtrejtë gjatë sezonit dimror në këtë vend.